بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنه تركون أساسا كمي دعوة بيغامير صلى الله عليه وسلم لبتين وليلة إلا جات ولتيم كمي كالو آخر نيس بامة سدرت أو بامة مالة سدر أشت بامة مالة سيزاكو نشت بان نهية تمير برنا بشون انتر فتلايا بامة سدرت ka qenë një pëmë ku mushrikët paganët i kanë vuar armët e tyre edhe kanë qujtë dhatë manuat. Pra ai pëmë në cilën varën gjërat, armët e shpatët e kështu më rrath. Edhe i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ja Rasulullah, o i dërguar i Allah, i gjallë në dhatë manuat në kemalë hum dhatë manuat. Kemalë hum dhatë manuat. O i dërguar i Allah, në bëjë dhe neve një dhatë manuat, pra një pëmë sidrit, në cakto, për mi vëvar atë armë tona, po me kërku bereqet për asaj pëme, ashtu qyshe kanë edhe pagan. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kër e kanë dëgju, këtë fjallë ka thonë Allahu Akbar, Allah është maj madhi, inne hes sunen, vërtet ka thonë të e në rrugë, pra që ndiqin pejometeve, shekull brez mas brezi. Këtë të mëllë edhi nefsi i bje dihi, atë pasha dorën e cilit për shpirtim e keni thonë, në fjalë kema kalit benu Israel li Musa, qështë kanë thonë benu Israel të hebrejt Musës, i gjallë na ilahën kema lehum alihë, na bëj edhe neve një idhull me adhuru, një të adhuruar ashtu që rekan më shrek një idhull. Edhe pejgamberi sa osëm fund thot letër kevun në sunën e menkane kablikum, thot vërtet jo keni me pasu se pa tjetër do t'i pasoni, do t'i djekni rrugët e atyre që kanë qenë para jush. Edhe e shpjegum përgjithsi këtë hadith, edhe të regum se shkaku pse këta mushrikët e Mekës kanë bërë shirk edhe kanë bërë kufër, ka qenë për tri arsye. Do të thënë, një se e kanë madhuru atë pem, e dyta kanë qëndru afër sajna me përnderim edhe me madhrim, edhe e treta është që i kanë varë armët e ty në atë pem për me kërku bereqetin e asaj pemë, pra që bereqeti i saj me kalu në armët e ty ose bereqeti i saj me kalu të vetë ata, e mira, dobija dhe mirësia soj përme, me kalu të vetë ta personë. Edhe që arum, kur logaritet njëri që bën shirk të madhë, nëse kërkon bereqet për një gjeje, dhe kur logaritet që bën shirk, që bën shirk dvohë. Pro këto pejgamberi, sallallahu aleyhi ve sellem, në këtë hadith, po të regon se këtë qështë e cilën po e kërkojnë sahabet, pra që me marë një përme, me qëndru afer sajna ose prajnë sajna me madhrim edhe me respektim, me përnderim edhe me i varë armët e tyre për me kërku bereqetin e saj, është e njëjta çështje cilën e kanë kërku edhe vetë benu Israel prej Musës alisma, cilët pasi që i ka shpëtu Allah subhanetale për faraonit, kanë kalu afer një populli që e kanë adhuru një idhu, edhe ka thonë Musës në bëj edhe njëve të një të adhuruar, pra një idhu që të adhurojmë ashtu që shrekan ata një idhull. Kështu i ka përgjasu pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam fjallin e tyne me fjallin e sahabeve. E ose ndesht në galu në sharun që këta kanë qenë për sahabeve që kanë hirisht në islam. Nuk kanë qenë për sahabeve që kanë su kohë gjatë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Mirë po ata që kanë hirë me njëherë pas lirimit Mekës. Pa ende kanë bërë zamrat e tyne disa gjërat shirkut. Pro për mes këti krahasimi që bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po kuptojnë se për derisa marrja e një pemë për mi varë armë në atë pemë edhe qëndrimi afër asaj pemë me madhrim edhe përnderim është e njëjtë me marrjen e një zoti ose një të adhuruar, një idulli në vend të Allahut ose krahas Allahut subhanahu wa taala, edhe pse shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam as nuk e kanë lut atë pemë, as nuk e kanë adhuru atë pëmë, atër si është puna me ata cilët do thotë kanë shpik gjëra treja edhe i adhurojnë varët duke i lutë të vdekurit, duke kërku shpëtim për i tyre, duke kërku në dim për i tyre, duke prej therë kurban për ta, duke u zotu në e tyre, edhe gjithashtu duke bëtë avafrë dhe varët e tyre, apo duke i puth varët e tyre, muret e tyrëveve, prajët e tyrëveve kështu më radhë, apo duke u fërku për ato vare, edhe duke u caktu aty në roje perde, ashtu qysh është dhe më thonë perde, qysh i ka qabja,
Pra duke e bërë njëjtën gjë që do thot atë madhrim që e ka qabja për varët edhe për tyrve që ndërtojnë bëj varë. Pra këto e shohim që përshindja këtyre sa i përket shirkut është shumë e madhe se sa përshindja sahabeve kërë e kanë thonë këtë fjallë. Edhe pejgamberi sa sa me ka krasu fjallën e tyne me fjallën e Benu Israelve kërë kanë thonë Allah, kërë kanë thonë Moses në abej dhe neve një të adhuruar që kanë ata një idhull që adhurojnë. Prandaj, imam e Abu Bekr al-Tartushi, ka qenë për imamve të mëdhebit Maliki, kanë thonë, thanë dhuru u rahimekumullah, ejnë ma u e gjëtë të mësidratën e u shëgjëratën, jakë së duhen nësë. Ka në shikoni edhe për cimni, ku dhe që të gjeni, Allah e më shirovë thotë, bërë lutje, ku dhe që të gjeni një sidrë, pra një pëmë sidrit, apo një pëmë që fa do dojë, cilën e sënojnë njërst, u e ardhimune ha, edhe e madhrojnë ato, u e rëgjune bërë e vëshifa e min kibeli ha, edhe thotë shpresojnë edhe besojnë që shërimi edhe mjekimi vjen prej asaj pëmë, u e ardhimune bihel me samir u e lëkhirë, dhe të dëshpojnë aty afer edhe të thotë fillojnë me knu kange me thurë lavdata për atë pëmë, të hi e dhatu anuatin faktaruha, thot atër kjo është njëjtë si kur dhatu anuat që u përmen hadith për i kamerë e sëson. Andaj dhe të kudër që të gjeni një pëmë të këtil, shërënjës ose nëzërni ato me rajë dhe prejnë atë pëmë, mëse lani me egzistu. Kose Hafiz Ebu Muhammed Abdurrahman ibn Ismail e Shafiri, i cili ka qeni njohër me konjën e Bushame, në librën e tina El Bid'u u El Havadis, do thot, ka librën ku i përmen bidatet edhe gjërat e reja që kanë dalë fejnë Allah subhanahu taala, thot, po min hadhe el qismi e dhan, ma qad ammel i btila u bihi min të zini shejtani lel amme, thot, në këtë loj të shirkut bën pjesë edhe ajo a i zbukurimi që ja u ka bën shejtani njerëzve të rëndon dhe masave përgjithshme. Ajo është thot të khliku lë hejtani më lë umet, se ata fillojnë me kriju, me formu mure, me ndërtu mure, edhe është tylla caktume në përvenet caktume. Wa sërgjë me vadhje me khsusetin fi kulli beledin, jahki lehum hakin, ennehu ra'a fi menamihi biha ehaden. Të të dhe gjithashtu fillojnë me ndryshu disa venet caktume në gjdo ven, për asyje se dikush për i tyne, Jurafen a thëtë une, e kompa në andër se filani, me nëshohira bis salahi vë lajeti, fe e faalun e dhalik, thëtë e kompa që filani në andër e kompa që po qëndrën që atë venë. Po dikush që ka qenë për njëzët dëvatë, shumë për njëzët mirë, po të kompa që po qëndrën dhe atë venë, edhe me herë thëtë shkojnë atë dhe e ndërfojnë një muri, ose me ndosin një shtyllë, ose e ndryshojnë me drita ndryshme. Thot, wa yuhafidhuna alayhi ma tadhiyihim fara'id Allahi ta'ala wa sunanihi. Thot edhe shkojnë, ushtojnë kujdes të veçantë atij vendi, kurse në anën tjetër thot i neglizhojnë farzët e sunetet e Allahut, nuk i kryjnë obligimet e Allahut subhanahu teala. Wa yadhunnuna annahum mutaqarribuna min dhalik. Thot edhe mendojnë se ata përmes saj na po afrohen te Allahu subhanahu teala. Mirëpo nuk përfundon këtë çështje. Thumma yatajawazuna hadha illa an ya'dhuma waqra tilka al-amakin fi qulubihim fiyu'adhdhimuna. Fa të vazhdojnë këtë mënyrë me shkum këto vana derisa këto vana thot fillojnë me zonë vend zemrat e tyre edhe fillojnë me madhru ato që madhrojnë Allah subhanahu taala. Wa yarjuna shifaa li mardahum. Fa të shpresojnë që këto vana ja shërojnë smutit e tyre. E kanë këtë besim që ato vana nëse shkon i smutit e tyre shërohet. Wa qada hawaijihim bin nadri lahum, fata duke u zotu në emër tyre, fata ta shpresojnë dhe besojnë që ato gjëra ose ato vende ja u plotësojnë nevojat ose gjërat që kanë nevojë. Wa hiya min bayni uyunin wa shajaratin wa ha'itin wa hajar. Fat këto gjëra që i synojnë njerëz sot ose janë burime të tujës, po filon burimi, po çështë e dina ka për njerëzë që thonë filon burimin bën hajr edhe të sharon për smundjeve kështë më radhë. Ose dhëtë janë pëmë, ose janë mure, ose janë gure kështë më radhë. Pastaj, këtë djetari përmen disa prej gjërave që ndodhë që janë, kanë egzistu në shamë, në selinë e sot shme në atë kohë. Pra që muret ose shtyllat të ndryshme, edhe pëmë të ndryshme që do thot jenë adhuru vend të Allahu subhanahu wa taala, dhe njerëzit i kanë sinu me shpresë se ato ja shërojnë smutit apo i plësojnë nevojat e tyre. Gjithashtu edhe në Mesër e gjenë njëtë në gjenë. Pra në Egjipt e shohim që
ka varë të cilat adhurojnë vend të Allahut subhanahu wa taala. Siç është varri që pretendojnë, për cilin pretendojnë se është varri i Husajnit apo varri i Zejnebit radhiyallahu anhuma. Edhe gjithashtu ka varre që ata i quajnë, pra banorët e Egjiptit thonë janë varre i quajnë 40-shëm. Çka është qëllimi me 40 me fjalën e tyre? Po ata këto fjalë bazojnë mbi akidën, besimin e tyre që është më i prisht sesa besimi mushrikëve të Mekës punë pejgamberis. Çka thonë ata? Ata besojnë se trupi i një velijit, po shoqëruan ata në dashurinë të Allahut, ndodhen 40 vende. Edhe ndërtojnë 40 varre, edhe shkojnë edhe o thot kërkojnë shërim, apo kërkojnë fëmijë, apo kërkojnë rrezik për atë gjë. Ose disa shkojnë edhe më lart në humbje edhe në devijim, edhe thonë që trupi i një velijit mund të mundon 365 vende. Edhe ndërtojnë 365 varre, duke thonë se janë filan velijit. O këto gjëra gjenden me shumicë në Egjipt edhe në vende tjera të botës islame. Andaj, do thëmë ne vetëm e lusëm Allah subhanahu wa taala që sa më parë mi pastru vendet islame të këtyre gjërave të shirkut. Ibn al-Qayyimi, Allah më shëroft, i përmend një tjetër fjalë ose ngjashme me fjalët e Bushamës, edhe thotë në fund, fa ma asra'a ahlu shirki ila ittikhadhi al-awthani min dunillah. Thotë sa shpejt njerëzit fillojnë me adhuru idhujt vend Allah subhanahu wa taala. Pra këto gjëra, këto gurë, këto pemë që njerëzit shkojnë edhe qëndrojnë ose varët që qëndrojnë afer tyne me madhrim e gjëra tjera për adhurimeve, Ibn al-Qayyimi po thotë janë prej shirkut. Thotë njerëzit shumë shpejt thotë e kanë dëshirë që me ranë shirkë edhe madhru tjera vend Allah subhanahu wa taala. Walau kanet me kanet. Thotë edhe nuk i kushtojnë vëmendje çfarë do që është që adhurohen vend Allah subhanahu wa taala, ata shpejtojnë me adhuru ato vend Allah subhanahu wa taala. ويقولون إن هذا الحجر وهذه الشجرة وهذه العين تقبل النظر. فتذكر بسون كي غوري أبو كي بام أبو كي بوريم إبرانان زوتي من تام. فكنت زوتوش نام صايا إبرانان. أي تقبل العبادة من دون الله. فترى أتى كان شليمة كتو جرا إبرانوين أذوني من بنت الله سبحانه وتعالى. فمسيتي أذوران أتو أتى أتو إبرانوين أذوني من تام. أذوين إبرانوين إبادة من تام. فَإِنَّ النَّظْرَ إِبَادَةٌ وَقُرْبَةٌ يَتَقَرَّبُ بِهَا النَّظْرُ النَّاظِرُ إِلَى الْمَنْظُورِ. Por arsye se thot zotimi është adhurim. Është ibadet përmes cilit ai që zotohet dëshiron mu afru të ai për cilin zotohet. Ata këta besojnë se këto gjëra pranojnë zotimin. Nëse ti zotohesh në mendjen, atëra ato ose të shërojnë bismunis ose në çmut që i kin familja ose ta vlesojnë nevojë kështu më radh. Pra besojnë që këto gjëra e pranojnë adhurimin me Allah subhanahu wa taala. Do fjalë të Ibn al-Qayyimit ne përfitojmë shumë dobi. Prej tyre, pra përfitojmë dobin se ata cilët besojnë që pemët, varët, gurt lejohet me kërku bereqet prej tyne, edhe me qëndru, do thotë me madhrim afër tyne, me therr kurban për hir tyne, kjo është peshir për të madh. Kjo është peshir për të madhë, edhe do thot nuk do të dikuj me duke që dishme nëse theme që kjo është shirk. Edhe me thonë që shko mund si shirk me ndodhë të musliman. Parasysi se kjo ka ndodhë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëruar që kjo ka ndodhë. Po vetë sahabët pra, e kanë menduar që kjo është një gjë e mirë edhe që të afronë të Allah subhanahu taala. Po këta sahabët që kanë qenë të rinë islam. Mirë po pozita aty në shumë e madhe të Allah subhanahu taala dhe dija aty në shumë e madhe se sa dija këtyre që kanë ardhur me shekuj mas kohës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Domosdhe edhe janë shëndrojnë larg gjurmë në cilën ka thirr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Atë çka unë më thon për ata të cilët për këta persona që kanë ardhur me shekuj më vonë, edhe nuk e kuptojnë tauhidin edhe akidën ashtu siç e kanë kuptuar shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra që do thon gonë sot me ignorancë ka rrit kulminacionin e saj. Po shumë e lehtë ata mundën me ron shirk se sa sahabët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra pikëso që luftojnë se kotsinë e kërkimit të bereqetit prej gurëve, prej druve, prej gjërave të saj natyre. Edhe për kuptojnë se kjo është shirk. Për arsye se Musa alaihi salam pasi që kanë kërku shokët e tina, ja kanë bërë këtë kërkesë, çfarë ka thonë aty në? E gajrë Allah e bëgjikum e ilahen, apo doni që unë në bënd të Allahat juve, mi au kërku një zot tjetër të në adhuroni krahës Allahot. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto po e krahëson fjallin e sahabe me fjallin e poplit Musës. Pra kjo të regon, edhe është dëshmi që
A i cili kërkon bereqet për një guri, apo për një druri, ato e ka marë si ilah, e ka marë si të adhuruar vend të Allah, subhanahu wa ta'ala. Edhe dalimin shprejhje, ose në fjal, nuk të regojnë që ka dalim edhe në sens, edhe në them. Pra syve se sahabet ka thanë, thanë për jam e som në bajë dhe neve, në cakton një dhatë në matë, shre ka në mëshrik një dhatë në matë. Kurse mushrim popullit të Musës, në kohën e Musës i kanë thonë na bëjnë neve një të adhuruar, ashtu siç e kanë ata një të adhuruar nga Allahu subhanahu. Një idhull. Edhe pejgamberi son po i krahason, po i përshas të dy fjalë. Kjo tregon se dallimi në fjalë nuk ndikon në dallim në esencën e çështjes. Pra ai i cili kërkon bereqet, për diçka tjetër, për ish Allahu subhanahu ka bosh. Prandaj sot ne adhurues të varrave i gjejm e ose i shohim, ose i dëgjon, të thonë që ne kër i adhurojmë varët, kjo nuk është shirk, nuk i bëna shirk Allah subhanahu taala. Mirë, po kjo është vetëm të vësull. Çka është të vësull apo kërkojna për mes adhurimit që ja bojnë këtë në vdekurë, po kërkojna afrim të Allah subhanahu taala. Edhe këto na e bojnë për dashurisë që e kena për këta vliat, për këta njerëz të devotshëm që kanë vdek edhe janë varosëm të vende. Mirë, po dashurit e Allah subhanahu taala nuk janë kënaqur, nuk pajtohen me këtë vepër. Pra ata nuk janë të naqën që varët e tyne mu ba idhuj që adhuron vend të Allah subhanahu. Dëshmi për këtë janë fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë Allahu me la të gjahel kabri vëthanen ju abet, po Allah mëse ba varën tim idhuj që adhuron vend teje. Pra dashurit Allah nuk janë të naqën që varët e tyne mu ba idhuj që adhuron vend të Allah subhanahu. Edhe vazhdan të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i shtetë dhe ghadabullahi ala kaumin i tekhadu kubura embijahi mesajt. Thotë Allah është zemru shumë në ata njerëz cilët varët e pejgamberëve tyre i bojnë xhamia, po i bojnë vend ku falen edhe i kryjnë adhurimet e tyre. Pra kjo të regon se madhrimi i varëve edhe me kërku bereqet për i tyre, kjo gjë i shëndron ato në idhuj që adhuron vend të Allah subhanahu taala. I bojnë gjëra, i shëndron në gjëra që adhuron në idhuj që adhuron vend të Allah subhanahu taala. Pra për mbledhës mundim me thonë që në këto fjalë pejgamberit sa, po në këtë hadith ka argument se ajo që merret konsiderat janë kuptime, domethënjet, edhe jo shprehjet. Pra dallimi në shprehje nuk ka ndikim në domethënie apo në kuptim. Edhe nëse ata e quajnë këto të vësën, apo e quajnë si që, pra kur i adhurojnë vdekurit e quajnë që na përmes kësaj na po e shfaqim atë pozitën e lartë të njerëzve të devotshëm dhe vlerëve të Allahut subhanahu teala. Apo po e zkryjna hakun që e kena ndaj tyre, po drejten që e kena ndaj tyre po e shojnë në vend. Edhe nëse ata e shojnë kështu, kjo është shirk. Po qëllimi është me këshyr esenca dhe thelbi kësoj çështje, a është për shirku cilën ka ndaluar Allah subhanahu taala, apo jo? Ti quje që është dush ato. Po nëse ti kërkon për eshet për diçkafi tjetër edhe madron ato, ashtu që madron Allah subhanahu taala, atër ti ke bo shirk. Ti në gjithë jam në që është dush asojnë. Pra nuk ka dallim, këto gjëra janë barabarta. Pra çdo kush i cili kërkon bereqet prej një guri, apo prej një druri, apo prej një varri, atëra ka bëhë ato ilah, e ka bëhë të adhuruar në vend të Allah subhanahu taala. Edhe nëse ai pretendon që ai nuk është ilah i tina. Pra emrat, që është ndërritash, nuk i ndryshojnë realitetet. Pastaj për dobive tjera që përvitojnë apë këtia dithi është se çdo gjë që adhurohet vend të Allah subhanahu taala ajo është ilah. Ai quhet ilah. Çfarë do thot ilah? I adhuruar. Parashyrë se Benu Israel e ka kërku prej Musës a.s. që mi a bëha ty në ilah ashtu që rëngan pas mushrik të asojkoha në ilah. Pra ata nuk kanë kërku që Musa mi a bëha një idhull i cili i fornizan ata, ose i kryon ata, ose mi a vendos një pëmë që ju jep rrisk atyne. Mi po qëllimi tyne ka qenë që me kërku bereqet për ati idhulli. Me qëndru me madrim afer ati idhulli. Prandaj, Musa a.s. këtë kërkes tyre e ka logarit dhe e ja ka qëru që kjo është shirk. Kjo është me adhuru diçka tjetër vend të Allah subhanahu taala. Pa për kësaj vë luptojnë që çdo gjë që adhurohet vend të Allah subhanahu taala, ose i kushtohet një adhurim, për adhurimeve, krahas Allah subhanahu taala është ilah, pra është i adhuruar, adhurohet vend të Allah subhanahu taala. A gjithashtu për këtë ajë të përmetojnë se ai i cili don me bë shirkun, don me bë një vepër shirkun,
për shkak të ignorancës, mos dijes tina që ajo vepër është shirk. Mirë po, para se me vepru ato i sqarohet që kjo është shirk, edhe ndalohet prej asoj vepra, atëherë nuk themi që ai ka bërë shirk. Po shokët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sallam kur i kanë ndaluar pejgamberin sa ato nuk kanë vazhduar me bëhat shirk, mirë po janë ndaluar. Andaj nëse dikush do në bëni vepër shirku për ignorancës, edhe ndalohet prej saj atëherë Por shkak se i sqarohet çështja, nuk themi, atë themi se ai nuk ka bërë shirk. Prandaj, nëse shikojmë këtë hadith kaq madhështor, na e vrejmë që shokët e pejgamberit sa son këtë kërkesë që kanë bërë, nuk e kanë bërë, nuk kanë thonë që neve na bën një pemë cilën ne adhurojmë vend Allah subhanahu taala. Por ashtu se shokët e pejgamberit sa son kanë qenë më të mençur, kanë qenë më dishëm rreth akidës pejgamberit sa son. Mirë po, këta kanë qenë rishtas, kanë hyrë në Islam, rishtas edhe kanë ka kërku që pejgamberi më ia saktu një pem, ose më ia uleju me marrë një pem, pi cilës do thot kërkojnë bereqet, pi cilës ose në cilën i varin armët e tyre. Mirë po, nuk u kanë qëllimi tyre që ata mu falë drejt asoj peme, apo me dhonë sadako, me shu sadako të ka ju pem, apo me pre kurbana, me thejnë kurbana për hirt asoj peme dhe adhurime tjera asoj natyre, po që i janë vetëm për hirt Allah subhanahu taala. Edhe për jam e son me gjithë këtë, po ja tregon edhe për ja saran se kjo që po kërkoni jo, po që po kërkoni me botë e berruk, me kërku për e qëtë për jasaj pëmë, edhe me shëndru të ajo pëmë, me madhrim edhe përndërim, edhe pëse nuk falin drejtësojna, apo nuk agjeroni për hisojna, apo nuk zotoni për hisojna, kjo është shirk. Shtu për ja saran për jam e sallallahu alaihi wasallam. Atër edhe ne këthejme dhe theme, si është puna me ata cilët, do thot kanë marrë tyrgë dhe varë dhe javrojnë vend të Allah subhanahu taala dhe i quajnë do thon si vendet shejta, cilat sipas pretendimit tyre jullojnë ty në bereqet ose ja udhurojnë bereqetin cilën ta e kërkojnë prej tyre. Po kërkojnë bereqet prej tyre krahas Allahut subhanahu taala. Pa dyshim që kjo është shirk më i madh se sa ajo që kanë kërku ta shoh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I dobi e tjera që vërtohet të hadithi është se fjala La ilaha illallah, pra kur njeri o thot fjala La ilaha illallah, do të me ditë dhe do me thani në sajnë, kuptimin e sajnë, mos me thani atëm si shprej e gjuhës. Pra fjala La ilaha illallah e mahan këtë vepër. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu puna asjaran se ai cili thot La ilaha illallah nuk do të shkoj me kërku bereqet për një gura, po për një pema, po për një varë, shtu më rrët. Pra si se vetë fjala La ilaha illallah e mahan këta. Pra edhe pse kjo është çështje shumë e fshehtë. Pra ashtu si që kemi sqaruar derisën e kaluar, kjo i ka fshehtë dhe nuk e ka kuptuar sharë për vetë, për disa prej sahabeve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po fjala La ilaha illallah edhe këtë vepër kaq të fshehtë, kaq precize e mohon, edhe tregon se ai që vepron kështu e kundërshton fjalën La ilaha illallah. Pra ai se i kërkon bereqet ose kërkon me të qëndru afër një pemë me madhrim, ai ka kundërshtuar fjalën La ilaha illallah. Këto e përmene edhe autorin e qështje që i sejnë fund temës, e inshallah do t'i kthejmë edhe njëherë kër i morëm shpjegimin atyre qështjeve. Gjithashtu këtë hadith ka kundër përgjigje ndaj atyre njerëzve cilët për shkak të mosdijes tyre mendojnë se fjala illah, po më thonë la ilaha illallah, është që ti me besu edhe me pohu që Allah është kriju si çdo gjë. Pra nëse ti thu edhe beson që Allah është kriju si çdo gjë, atër të e ke realizu fjallën La ilaha illallah, ose kuptimin që cilin aludon kjo fjallë. Po kështu mendojnë disa për njerëzve pa dishëm. Mendojnë që ti nëse beson që Allah është kriju si çdo gjë, edhe çdo gjë vend të Allah subhanahu taala është krijes, ose do thot shprejhje edhe fjallë në gjashme me këtë, atër e thonjë ti e ke realizu fjallën La ilaha illallah. Mirë po këtë hadith, ka kundër përgjigje në njës. Po mendojnë që fjallën La ilaha illallah është që ti mos me akushtu në adhurim diku tjetë për veshtë Allah subhanahu taala. Edhe sa do i fshehtë qoftë adhurim do tjetë për hirtë Allah subhanahu taala. Po kënga me sëmë këto shumë ashtë për kritikon sahabit, edhe gjdo kush i cilja e vepron për shkak të ignorancës, nëse e vepron një qështje ose një gjithë këtil, për nga mene sa sëmë të thotë po e kundeshton ashtë për dhe për thotë që jo po e bani një të adhuruar ashtu që shkam kërku popli Musës mja u njeju Musa me adhuru një idhull me të mëllës fatë. Pastaj, për nga mene sasëm po vazhdo po thot një të rëpëbën në sunën e menkana kërblikon. Gjithësësi, ose pa tjetër ju do të indjek një rrugët e atyre që kanë qenë para jush. Pra umetet që kanë qenë para jush.
Kjo fjala sunen lezohen dy kuptime, ose i ka dy lezime në këtë hadith. Ose është sunen, që është shumë si rrugëve, ose është senen, ta që është njëj si rrugës. Pra, ose o kuptimi hadithet ju do të ndjekni rrugët atyre që kanë qenë para jush, ose do të ndjekni rrugën atyre që kanë qenë para jush. Pra kështu ka ardhur në hadithe tjera të sakta shumëta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se umeti jon, po ka menduar njerëz për umetet tonë që kanë ndjek rrugët e atyre që kanë qenë para neve. Hap pas hapi, plom pas plome, derisa thonë se ata futen në vrimën e harguces edhe këta kanë mjamsy me hindrim të harguces. Edhe kur e kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ja Rasulullah, el yahud wa nasara, o i dërguar Allah të ati përshëllim që na kina me ndje krishtarët edhe hebrejt, po në hebrejt edhe krishtarët, ka thonë ka alef e men, atër, nëse të kam qëllimi për këta atër kush tjetër, ose një hadith tjetër thot, femenin nesu illa hum, kush një njerëzit përveç krishtarët edhe jahudit. Pra, kjo të regon, kjo është mrekulli, për mrekullive që ja ka thonë Allah, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë që të regon se ai vërtet ka qenë i dërguar i Allahut, edhe është dëshmir për pejgamberinë e tina. Ose ashtu që është ka paralemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu edhe ka ndodhë. O, ka njërës për umetit tonë që i ka ndjek rrugët e krishtarëve dhe jahudive, do në ka mbo shirkë Allah subhanahu taala ashtu që është ka mbo shirkë krishtarëve dhe jahudit. Do thonë edhe ka dobi tjera, shumë ta që përfitohen për këtë hadithi. Për dobive tjera është se këtë hadithi përfitohen një qështje shumë rëndësishme që do të mi kushtu kujdes të veçantë. Ajo është se njeti i mirë, qëllimi i mirë, ose me pas synim, me synu një diçka të mirë me bo, do thotë ki njetë mirë me bo, ose ki qëllim me bo diçka të mirë, kjo nuk e ndryshon vendimin e fesë të Allahut subhanahu teala, nuk e ndryshon vendimin fetar dhe vendimin shariatik. Pra këta sahabit, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë pasur qëllim të mirë. Kanë menduar që kjo çështje i afron te Allahu subhanahu teala, Allah e don, do thotë që këta mi varë armët në atë pëmë, edhe ajo pasaj mi odonë për e qatë pisanë. Kështu kanë mendua ta për shkak mëzdijes të tjere. Po kanë pasë qëllim të mirë, për mes nëne kanë doshtë më afru të Allah së përmë tërë. Pra më kukonë, që shumimi që alunë dhe i se galunë, më kukonë qëllimi ose kërkesa sahabive që me kundështu urnën e pejgamberit së dotë. Mirë po da kanë mendu që kjo qështje është e doshtë të Allah së përmë tërë, edhe i afron të Allah së përmë tërë. Mirë po pejgamberit së dotë me pasë qaru që çështja nuk merren konsideron bos njëjtët edhe qëllimit, sa ki të mirë ato. Për kundër se ja ka refuzuar, ja ka kundërshtuar këtë vepër. E ka treguar se kjo është shirk. Edhe është njëjë sikur me adhuruar në ilah, në të adhuruar në idhull me të Allahut subhanahu teala. Për arsye se dihet, do të marrim në islam është mjetet rrugët që shohin në gjëra ndalume, edhe ato janë ndalume. Edhe ato bëhen ndalume. Po çdo gjë që shon deri në një çdo mjet, çdo rrugë që shon deri te një gjë ndaluar, në Islam është parim që ajo është haram është ndaluar. Po këta kanë qenë sahabë, shokë pejgamberit sa sa, cilët e kanë bërë shpatën, por kanë luftuar për hir të Allahut subhanahu teala, bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi i tij nuk ka vetëm hajre, nuk kanë pasur qëllim diçka të keqe, ose me kundërshtu rrugën edhe urdhën e pejgamberit sa. Mirë, po megjithëse pejgamberi sa është zemëruar shumë kur ata e kanë thënë këtë fjalë, kur ata e kanë bërë këtë kërkesë. Edhe e ka krahasu këtë fjallë me fjallën e Bani Israile, kur i kanë kërku Musës që ja u leju me adhuru tjerë idhull, në idhull tjetër së krahasa Allah subhanahu teala. Prandaj kjo të regon se synimet, apo qëllimet edhe njetet e mira, nuk i justifikojnë, apo nuk i shfajsojnë, nuk i bojnë të lishme mjetet edhe rrugë të ndalën. Gjithashtu, për këti hadithi përfitojnë, ose kemi cek pak edhe ndersin e kalumë, i parim shumë ashtorë, i parim e vistrome ajo që të regon rreziku në madhë të imitimit të ju besimtarë dhe moshrikve. Pra, këta sahabi kanë dashtë me imitu ju besimtarët, moshrik të Mekës, në atë vepër tyne. Edhe për nga mërë e sason, për ju të regon se qëfar rreziku të madhë ka kur njeri ju, do thot, i pason moshrik të dhe ju besimtarë. Ta një imitimi, edhe për ngjasimin e tyre njeriu e dërgon deri te shirku dhe deri te kufri. Për këtë pejgamberi son fund tani do të thotë, ja të kërkon në sunën e me kanë të blekum. Gjithsesi jo, do t'i pason në rrugt atyre që kanë qenë para jush. Po kjo është çështë më shej për shenjave që pejgamberi sa son është i dëgjuar i Allahut. Pra arsye se pejgamberi son po tregon çka komendon tarmë të muslimanëve.
Edhe vërtet kështu ka ndodhur, domethënë se muslimanët gjithsesi se kanë mendje kjo besimtar. Ka ndodhur ashtu siç ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ose dhe gjem njëjtë shirk që ka ndodhur te mushrik, te krishterët edhe te jahudit, i njëjtë shirk është ka ndodhur te muslimanët. Do të thotë më shumë se që ka ndodhur te krishterët edhe jahudit. Por veç atyre që i ka mëshiruar Allah subhanahu teala i ka ulëzuar rrugën e tyre. Po kjo paralajmërim i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njëkohësisht është edhe paralajmërim, po edhe do thot është po paralajmëron për diçka që ka ndodhur, po na njofton për diçka që ka ndodhur në të ardhmen, po të njëjtën kohë po na paralajmëron që mos më vepruar. Po vetëm po na tregon, po na njofton çka ka ndodhur në të ardhmen të musliman, po përmes këtyre fjalëve edhe po na paralajmëron apo na tërhesh vërejtjen që mos e bënë ato që e kanë bërë krishterët dhe jahudit. Po kjo hadith po na tërhek vërejtjen edhe po na paralajmëron se ne nuk duhet me imituj mushrikët, i përngjasu mushrikëve, jo besimtarve, në veprat e tyne, në adetet e tyne, në zakonet e tyne, pa ato që janë karakteristikë, dveçanta për ta. Edhe gjithashtu në traditat, edhe në ritet apo ritualet e tyne. Nuk t'i lejohet muslimanit kurse si me ndjek jo besimtarët. Kurse se përket çështjeve të lejume, pra çështje kësaj dunjaje, atë nuk ka të keqë që na mi marë ato nëse na vinë për jo besimtarëve. Pra nuk ka të keqë që na mi marë përvojat e tyne. Po nëse kanë përvojë, nëse kanë arritë, do thonë një detyrim më të madh se na ose kanë arritë me shpik diçka, një teknologji, se nuk e kanë muslimanët, apo kanë arritë në shkencë më shumë se muslimanët, atë nuk ka të keqë muslimanët me përfituar pikë këtyre gjërave. Për arsye se këto gjëra në esencë kanë qenë për neve, jo për jo besimtarët. Në esencë, në origjinë, këto gjëra ju takojnë muslimanëve. Allah subhanahu wa ta'ala thot kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Thuaj kush po i bën haram ato të mira, ato bukuri që Allah subhanahu wa ta'ala i ka kriju për robët e tij. Edhe furnizimin që është halal, kush po i bën haram? Kul hiya lil ladina amanu fi al-hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Pasi mas interpretimi dietore thot këto gjëra janë veçanta për muslimanët në jetën e kësaj bote. Pra Allah këto i ka kriju për musliman, për ata që adhurojnë dhe besojnë Allah subhanahu teala. Po këto interesa, këto dobi në origjinë janë për musliman. Mirë po, kur musliman janë treguar dembela, edhe nuk e kanë dhënë për mundin e tyre për me arritë të mira dhe këto interesa, atëherë ja kanë marrë armiqtë të tyre, pra e kanë marrë jo besimtar. Prandaj në esencë, në origjinë nuk ka të keshë, nuk ka mendjes që muslimani me marrë për këtyre gjërave që i bojnë dobi atina. Edhe kjo nuk është për imitimit apo përngjasimit me jo besimtarët. Pra imitimi ndaluar është me imitu ata që është thamë në gjëra që nuk ka dobi, pra me imitu jo besimtarën në gjëra që nuk na bojnë edhe dobi as këtë dunja as në fejnë tonë. Edhe imitimi maj kesh edhe që është ndaluar rëpsisht është me imitu ata në çështjet e fesë. Pra në adhurimet e tyre, në fejnë e tyre, në akiden e tyre dhe në çështjet që kanë bëjnë me fejnë dhe besimin Allah subhanahu wa taala. Pastaj, këto çështja fundit që do të më tërhek vërejtjen është se disa prej dietarëve të mëvonshëm e kanë po që është e lejume me këtë botë e barruk. Për shembull, me marë ujin që kanë betë për maspirjes tyre, me marë me pitja atë ujin bëndobi, shto nga thonat. Ose mu fërku për ta, e kanë qute ai dietare apo njëri që ka qenë adhuru si madhë, edhe e kanë marë ai hurmen. Po qysh ka vepru për nga mire, sa lënësëm me fëmijët e sahabëve, e ka përtyp gojnë e tina, edhe pastaj, të thotë, pështypën e tina e ka vendosë në gojnë e këti fëmijës të përsa lindur. Edhe qëllimi me disa djetarë, që thamë mërvanshëm, është me djetarin e madhë Ibn Neuvijën, edhe ajnë gjatë komentimit muslimit, sa i muslimit, i përmenë shpesh këto, pa në që lejohet, me kërku bereqet për njerëzve dhe vëshmë ashtu që shkanë kërku bereqet sahabët me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ka mendu që është e njëjtë meselë. Që shkanë kërku shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bereqet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atër lejotë dhe për njerëzve dhe vëshmë me kërku bereqet. Të thotë e ka rasu veprën e tyre me veprën e atyre që kërkojnë bereqet me njerëzve dhe vëshmë apo me djetarët e shumë. Mirë po kjo është gabim i qartë nga disa aspekte. Por edhe për kësaj përfitojnë që neve nuk na lejohet
me të regu fanatizm në ndjekin e një djetari apo një hoqë. Sa i sa do djetari madhë që është mund me ka. Pra në do të me ndjek Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu që nga kuptu selefi, që nga kuptu gjeneratet e pa. Andaj kjo fjale e imam Nevijut ose kjo krasin që ka sjela është gabim ka disa aspekte. E para është se nuk mundet mu bo krasim mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzve tjerë, sa i përket bereqetit edhe mirësis. Mas të bandje nuk ka asë për afrim, të nuk mund është asë me afru me thonë që a është, dhe thotë, bereqetit edhe mirësia tjene është e njëjtë me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bandje asë për afrët e nuk është e njëjtë. A tërqysh ka mundësi që ty me krasu dhe me thonë që është e njëjtë, ose me vepru njëjtë që është ka vepru shokë me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është e para, që të regonë se kjo mendimi imam Nevijut është gabim. E dytë është që na nuk mundu me realizu me ditë është i devotshëm e njëri apo jo. Parasysh se njëri na mundu me gjyku në bazë veprave tina tjeshme, mirë po devotshmëria, cilën e merë parasysh Allah subhanahu wa taala në zemër. E zemrat nuk i din as kush përveç Allah subhanahu wa taala. Kështu që na nuk mundu me arrit me tregu, me vërtetu, a është ai vërtet njëri i devotshëm apo jo. Parasysh se na i ka mundësi me ka munafik, po në zemër me fshef kufrin. Edhe ne e në paraqitë si njëri dhe vatshëm. Kështu që për deri sa nuk mundëm me ditë, me pa, që ka konë zemrën e tyre, edhe a janë ata vërtet dhe vatshëm apo jo, atër kjo do thot vlen edhe të regon që nuk lejohet më po krasimi me pejgamberin e sonës. Po na nuk mundëm me gjiku vërtet që janë dhe vatshëm përvesh me tekst për Kuranit apo sunet e pejgamberit. Por shambu, Kuranit na ka të regu që sahabët jam për njëzë e dëvashëm, a Allah i ka lartru ata. Gjithashtu edhe për jamin e sasëm i ka lartru në sunetën e ti. Gjithashtu edhe do thot edhe imamat e të abjenve, edhe do thot imamat tjerë që do një njofë për dëvashmerin e tyne, për fejnë e tyne, që shkën katër imamat e medhebeve, e kështu më radhë, për nga e dina që ata vërtet kanë qenë dëvashëm për arcuje se gjithë momenti kanë një zhma, kanë konsensus që ata kanë qenë njëzë dëvashëm. Mirë po për tjertë, tonë që nuk ka tekst, i Kuranit apo pisonetit, apo nuk ka konsensus të umetit që ata e ndëvatshëm atër, qysh ka mundësi të me thonë që a është për mëzavrën tina është i ndëvatshëm dhe lejohet me kërku për e qëta dhe mirësi për tina. Pra për tjertë, në themi, ma shumë të që amunë me thonë është që na shpesojnë është që ata e ndëvatshëm. Mirë pa janë ndëvatshëm, apo jo këta atë në vetëm Allah, subhanahu teala. Pastaj, për çështjeve tjera është se, edhe nëse ne mendojmë që për filan person është i devotshëm, edhe është i mirë në zemrën e tina, atër ne nuk jemi të sigurt çfarë përfundimi do të ketë ai. Do shtë ai sot është i devotshëm, mirë po, para se me dhonë jetën e tina, komu këthy krejt dhe komu bojë besimtar, ose komu bojë fasik, gjënashar i madhë. Arsye se të Allah subhanahu teala që është i djenë si pas përfundimit. Pa Allah ty të merë në logari, që është ka qenë përfundimit. Jo që ke kalu jetën. Mirë pa ke përfundu me iman edhe me veprat mira apo jo. Kështu që na ka mundësi me thonë që filani është i devotshëm, mirë po nuk e di na përfundimin tënde. Por derisa është këto, atëherë themi që ai nuk e meriton me kërku bereqet me gjumë të tina. Pastaj, i thejmë edhe asaj në herë që thamë ka tekste për njerëz të veçantë që janë devotshëm, që janë sahabët, shokët e pejgamberit sa, për cilën Kur'an dhe Sunet gjejmë lavdata të shumta. Do të thotë Allah i ka lavdruar Kur'an dhe Sunet dhe ka treguar që vërtet janë devotshëm. Mirë, po me gjithë këtë, tek ne nuk është transmetuar që sahabët e tjerë, për shembull, kanë kërkuar bereqet për sahabët më të dashur, që është çështja e Abu Bekri, Umeri, Uthmani, Aliu, 10 tjerë të që janë përgëzuar me xhenet, ata cilët kanë marrë pjesë në Bejatul Ridwan, ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit apo në betejën e Uhudit, sahabët e tjerë nuk kanë shkuar me kërku bereqet për tyre, pse ata janë ditë që janë më devotshëm dhe më të mirë se sa pjesa e tjetër e sahabëve. Sigurt kishin kjo nevojë për mirë, atë patjetër na kishin paraprit shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po përderisa ata nuk e kanë vepruar me sahabët, po me Abu Bekrin, Umerin dhe sahabët e tjerë që kanë qenë sahabë më të mirë, më të vlefshëm, për cilë ka dëshmu vetë pejgamberi sa që ata kanë me hinë gjenet, pra ka tekst për ta që ata kanë me kompi banorët gjenetit, atër kjo të regon që kjo gjë ka qenë e veçan vetëm për pejgamberi sa të përës. Ka qenë e veçan vetëm për trupin e tina, për arsye se trupin e pejgamberi sa sa Allah e ka bëtë bretë qeshëm. Edhe qka do gjdo gjë që ndahet për pejgamberi sa të përës, gjithashtu për trupin tina, Allah e ka bëtë bretë qeshëm. Pra djerës të tina,
qimet e tina, pështyma tina, kështu më radhë. Allah subhanahu teala ka bërë breqeshme. Edhe sahabët kanë lyp breqet me trupin e pejgamberit sasëm, ose për mes pjesve që janë da për i trupit pejgamberit sasëm. Kurse pjesë cilat nuk dan për i trupit pejgamberit sasëm, nuk lejo me kërku breqet e tina. Për shambull dhoma pejgamberit sasëm, që është apo varë i tina, kështu më radhë. Nuk lejo, për arsye se ato nuk janë pjesë trupit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra gjithsesi do të më ditë këto gjëra, këto dyshime, këto paqartësi në mënyrë që më jau sharu tjerë. Gjithashtu e gjejmë se edhe tabiend nuk kanë vepruar njëjtë me tabiend më të mirë, më të vlefshëm që kanë qenë atko, që është Said ibn Musayyib për shembull. Ose Ali ibn Husayn. Ose Uwais al-Qarni, që u përmend në hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që është person i cili pranohet doja të pejgamberit. Dhe që ka qenë njëri i devotshëm, ka respektu nanën e tina dhe për shkak të asaj Allah subhanahu teala ka mështin në xhenet e kështu më radh. Po kanë qenë njerëz devotshëm me tekst për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, po ka pas ijma me sumedet që kanë qenë devotshëm, me gjithë këtë nuk kanë shku ta bjend me kërku, do thotë bereqet me ata apo me pjesët që ndonë prej trupit tynë. Pra, edhe e fundit është që të regonë, ose pika funde që të nëmë se këmë ndihme jam nevit është gabim, orë se njeri u gjallë nuk sigurohet prej fitness. Pra ndaj nëse dikush shkon të filani dhe thotë përdu me kërku bereqet prej teje, atër kjo mbjell vetmesin zemrën e tina. A i ka më fillu mi përqy vetja tina. A dhije që vetmesia e shkatron vepat një djetë. Do është të kalion edhe me djemalsi, edhe më syfajsi. Po të regohet në burë, që janë në ku arrita që fa shkallë. Do më kjo është ma kesh, është njëjtë apo ma kesh se sa me lafdru tjetërin në ftyrën e tina. Që e ka ndalu për nga meri sa nësëm që musliman nuk lejo me lafdru tjetërin në prezencën e tina. Në njërë që, do thotë mos me ndihmu shëjtonin kunder tina, që ka thonë për nga nësëm. Po mos me bjellë vetë nëjësi në zemrën tina, apo me ndjemasi apo në burin. E si është punë kur dikush të dhune, Logarës ty si devashëm apo du me kërku bereqet për teja apo për gjera që ndonë për tukit. Kjo është edhe ma keqe, do thonë gjëna keqe edhe ma madhe. Po për mes këtyre pikave, ne e sharojmë edhe të regojmë se kjo mendimi më në vijet është ka qenë gabim. Mirë po, do thonë e ka qenë djetar, ka qenë mushtehid, edhe Allah ja fajnë mushtehidit gabimet e ty. Edhe këtu, do thonë përfundon kjo hadith edhe tekstet cilat i sjell autori në këtë temë. Në fond dhe autori po thëtë rëvahu të rëmidhi më sahihahu. Këtë hadith e transmiton të rëmidhi ju, edhe e vlerëson si sakt, si e të tek. Edhe hadith është i sakt. Një po tekst në cilën e si edhe autori nuk është tekst në cilën e transmiton imam të rëmidhi. Dhe autori edhe pësë është i njëshëm, edhe qëllimi, apo të më thënë një dy hadith e janë njëta, pra fërësisht njëta, mirë po tekst në cilën e si edhe imam të rëmidhi është tjetër. Dhe imam të rëmidhi thotë që Vakid e Lejthi ka thënë أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما خرج إلى حنين مر بشجرة للمشركين. فتدربوا لي الله أذكر كدال من بتين حنين كقالوا فن يفهم المشرك لا يقال له هذا توانوات. تلاش شوي ذا توانوات. وعلقون عليها أسلحتهم. فتلاشين يست أتوي كان وار أنت تينا. قالوا يا رسول الله اجعلنا ذا توانوات كما لهم ذا توانوات. E ka thonë, i dërguar e Allahut në bejë dhe njëve një cakton një datë të anuat, ashtu që shë e kanë mushrik një datë të anuat. Fe kalim në biju sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Atër i dërguar e Allahut ka thonë, subhanallah. Pa në tekstin cilin e si e autori, thot Allahu akbar. Këto thot, subhanallah. Hadha kema kale kaumu Musa, ijhalena ilahin kema lehum aleh. Thot, kjo që e ka thonë ju, është një që shë ka thonë, poplu i Musës, në bejë njëve një idhull, ashtu që kanë ata një idhull që adhurojnë me Allah subhanahu wa taala. Wa alladhi nafsi bi yadihi la tarkabun na sunnata man kana qablakum. Po do të pasha dorën se ne do shpëtimi, gjithsesi do të ndjekni rrugën e atyre që kanë qenë para jush. Pra teksti dallon pak, mirë po kuptimi dhe domethënia e dy haditheve është e njëjtë, edhe do thot ajo që thuhet për hadithin që ka sjell autori, thuhet një datë fjalë thonë edhe për këtë hadithin që e transmeton imam të rëmidhë. Gjithashtu, do të këtë hadithë të transmitojnë në disa djetarë tjerë në libra dhe tynë, që është imam Ahmedi, Ebu Dawudi, Ebu Jala, Nesaiu, Ibn Ebu, të është hadith i sahih, të në hadith autentik. Pastaj autori, si zakonisht për fund, gjithë të teme i sjellë dhe qështjet, meselet që përfitohen për i temes, e për këto, inshallah, të flasim
Dersin avşum Allahu alem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.